Edhe ballafaqohesh me një pyetje shumë të ezë, shumë të mërzitshme, jo se s'ja dim gjevapin, por na mërzit vetë fakti se parashtot kjo pyetje dhe thotë, çka bëjmë me këtë fej, këtë dunjë u ka çuar në kom, kundra islamit dhe muslimanëve. Themi kështu ndodh me një musliman të lisht. Këtë pyetje e parashton një besimtar që e ka imanin e dopt. Kurse besimtari që e ka imanin si duhet, hakikat që e ka pranuar realitetin islamit, a e din fort mirë. A i thot, velen të rda anke al-jehudu, velen nësara, hatta të të bia milletehum. A e din se as jehudit, as krishtert, kur s'kan mu bo bashkë me neve, deri sa na të bojmë si kur ata. As njëherë. Sa bojmë bashkë uj dhe zjarëmi, aqë bojmë bashkë istomi dhe jo muslimantë. Kjo është regullë. A i që do ndryshe me kalëzu, se mi kemi mashtru vetën dhe mundosh mi mashtru edhe tjertë. Ka vijat kuqe që kur nuk përzin me tjera, s'kur s'ka përcen, kur s'ka lon, këtë se thamë mëne, këtë thotë Rabbul Alamin në Kur'an. Të jemi të qartë. Dhe Kur'ani i stimuloj ke muslimantë, gjderë kur ki të lashe problem dhe sfit para vetës, qële Kur'anin? Qële Kur'anin? Sepse në Kur'an i ki gjitha gjevapet, gjitha përgjigjet. Për këtë shak, her pasiri muslimant sahabët, kur u mërzit që në dhe ata njerës kanë qenë, dhe ata janë mërzit her pasiri, Allahu Azogjen dërgoj ke Gjibrin a.s. për t'ju thonë kështu. Em hasiptum, en të dhullu lë gjennet e walemma jetikum, methelu lëdhina khalu min kablikum, mesethum lë bësa u atë dharrau, wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Sot Allahu azza jall a keni bojë hesab, keni mendu se keni me hin xhennet, se keni me hin xhennet pa pas prova, pa pas telashe, pa pas probleme, a mendut kështu keni me hin xhennet? Sot ju kanë ardh lajmet e popullve dhe mileteve që kanë qenë para jush, meset humul bësa u atë dorra, që edhe ato i ka kaplun e dhimshmja dhe e keqja dhe sprova dhe dhimbja, edhe ata kanë di dhimbje dërisa ata fillun me thonë meta nasrullah, kur ka marrë ndime Allah. Pyetje shumë rëndësishme që her pasheri na parashtrohet edhe neve, o hoqë, kur ka me fitu kjo islam? Kur ka me fitu kjo islam? Vëllahi, me pasporosit sot një njerit pa njofshëm të më mëson një mesele, nuk do të më kishtë mësu qashtu. Farzit, para parkingit, që ati një njeri se njofvelën, se di kush është. Unë dalë dhe madhas një selam, shumë të ngratë thu se një femi 100 vite, kështu i takon muslimonit. Edhe tha, o hoqta, kjo fej s'ka qare pa fitu. Burë mosh, gjambi 60 vjeqar. Kjo fej dha s'ka qare pa fitu. E këshiri, a unë e qatej me kom bohazër sot me folë, tham, ka dulë qëta i kje. Tha, kjo fej s'ka qare pa fitu. Po tha, ta dishin sentë. Tha, nuk kom e fitu deri sa të hollohet peni qatë shumë sa që ka marrë më pëkut. E atër tha, kam e fitu islami. Aj me gjuhën e vetë, e komentoj këtë ajet kuranor. Hatta e kuler rësullu e ledhina amenu ma'ahum meta nasrullah. Deri sa kanë me thonë, pengamberët, pengamberi, edhe besimtarët që janë me pengamberi, kur kina me fitu? Ka më ngushtu rejthi, ka më ngushtu puna. Ka marrë dhranë dhe zorë. Ka marrë momenti që istomen me praktikuar sikur me majtë gaca ndorë. A keni pas zjarë mi amatë ndorë, ta djekë dorën, po e shlonë të ndjekë, ta djek rejthin, ta djek shpijen, kur qish, as me majt, as me shlu, telashen, bitelashen, derisa edhe pengamberi, edhe besimtar që janë me te kanë me thonë, me ta nasrullah, kur ka marrë ndihme Allah? Këtë telashe dhe këtë zgjidhje, e këtë në Kur'an hazër, thotë Allah zhën, gjevap, për me në dhonë gjithë, neve derin ditën e gjikimit i dha gjevap Muhammedi s.a.s. dhe sahabve ela inne nasrullahi qarib. Tha, dijeni tha se ndihmi Allahut është shumë e afërt, shumë gatë.
shumë nga të ndihme Allahot. Sëpse të tamam kur të vjere puna më ngushtu më shumëti, atëherë Allah dhe zhele e qejtë dhe e gjanon më së tej për me. Tamam gjithë qonë dhe bonë truqë kundra istomit dhe muslimanve, Allah dhe zhele atëherë va qejtë rrugën alo më tej për muslimanve. Pse? Sëpse në këto rast të musliman të hakikat në qofshin edhe pak, janë më të kapën për fejnë dhe dinin e Zotit. Aqë sa më të kapët janë musliman për din, për fejnë, aqë më afër është ndihme Allahot. Aqë më afër është ndihme dhe shpëtimi Allahot, nga dhënimi i islamit dhe muslimanve. Dhe këto jurnek i kanë ndekë sahabët. Dhe kjo i ka stimulu ative, sepse Kurani vazhdimisht në gjitha dilema që i ka pas provat të lashët, qka ka ardhe, ju ka dhonë ka një flat. Ju ka dhonë ka një rahati, ka një shpëtim, ka një rrugdalje, ka një zgjidhjet e problemit që e kam pas. Dhe problemet e islamit dhe muslimanve vazhdojnë edhe sot të gjemat. Edhe sot muslimant kanë asi të lashe, asi probleme, që mundon islamin me ngjyros, me ngjyra të liga e të ulta, që mundon muslimant mi etiketu me lloj-lloj etiketash. Hazri kanë ato etiketat. Hazri kanë etiketat. Heri thot muslimanve kështu, heri thot muslimanve kështu, heri thot ndryshe. Edhe s'ka kush e demanton një gjë të tillë fatkeqësisht. Sepse formën dhe mënyrën e dominimit mediatik e kanë ata në dorë, se kanë muslimant. Shumë thjesht kjo punë për të bindë. Ç'është shënë më ia thon një laf në gjematlis partë që këtu në gjami, mi thonë vesh, edhe mi thonë për cjede për njeri e njeri. Unë du t'i thamë një tregim, të caktum, kur dalë në atje të turlitav dhe dalë e më abejti. Që këto me një gjami në emi? Paramendoje kur një gjotë ti dhe marin dorë jo besimtar, që kur s'kan hiqe manet, na prapë se prapë kimi frigën e Zotit. Mundo me bile mana, ta kalzene me lafet e tona, pse dhe ndryshe pak dedë. Ama kemi pak sa do kudo frigën e Zotit. Para mendoj, kur e merë për sipër dikush që s'ka frigën e Allahot, me komentu islamin dhe muslimat. Që shko mi komentu e, si va mërmendja? Dini se ndihme Allahot është frikë dhe shumë shpejt, shumë afër është. Dhe besimtartë, ketë ymit, ketë shpresë, kur zguzen me hubë. Sepse atër ka arë dështimi ma i madhë. Atër ka arë në humbja ma i madhe. Dhe atër është mërzia më e madhe që neve duhet me na kapnu. Për deri sa na imi kështu, që kemi imit, që kemi shpresa, që e fradit me njëri tjetërin me imit, se Allah o ka me në ndihmu, vallahi shumë mire kemi punt. Vallahi shumë mire kemi punt. Dhe Allah o ka me në ndihmu, nëse na nuk e hupim, këtë imit dhe këtë shpres që ne ka përmtu Allahu Azze ve Gjell. Për këtë që këtë Allah Azze ve Gjell, Elif Lamim, e hasiben nësë e njëtreku e je kule amenna wa hum la juftenu. Thotë Allah Azzel, Elif Lam Mim, amendun njerëzit që kanë me thonë amenna, kimi besu Allahun wa hum la juftenu, e Allah ata nuk kam i sprovu. Fitne, juftenu, thotë. Shishani, se besimtarin që ka besu Allahun, ku me ditë që ka me bonë, nuk ka mundësi me kësi prej feje. Ama mi bo fitne, mundësh mi bo fitne. I ban fitne në derë, i ban fitne në feje, i ban fitne në moral, i ban fitne në drejtësi, dhe si dush e mërtoje. Ama me nëzir prej feje, së mundësh. Për qëtë Allah dhe zhenë, thëtë, u ahum la juftenu, thëtë, në të mos provo, kini me ndu se kini me thonë vetës musliman, edhe më kitë rafsh da kini gabu, e kini mashtu vetën. Lësë Allah në azogjel, që të naruj dinin dhe imonin, që të naban këmgullës në këtë fejnë, në këtë din, kështu dhe të najmer shpirtin dherin, fimmarën e fundit e kullu, kolli hadha, vë stakfiru Allah, li vë lëkum, fë stakfiru, innehu.